Ja ku takuam përsëri në edicionin e parë televiziv këtu në Report Televizion, do ndajmë fillimisht titujt, më pas do kalojmë edhe te lajmet. Një aksident i rëndë u regjistruar mbrëmjen e dieshme në rrugën Elbasan-Tiranë, shkak është bërë drejtimi i mjetit nga një 60 vjeçar në gjendje të dehur, i cili ka goditur një makinë tjetër në të cilën humbi jetën një pasagjere 58 vjeçare dhe u plagosën dy pasagjerë të tjerë. Njëri u arrestua dhe 4 të tjerë u shpallën në kërkim në Tiranë pasi dhunuan një efektiv policie dhe vëllain e tij. Pasi u vendos në pranga, Blerim Bulica pretendoi se vëllai efektivi i kishte një borxh që nuk e kishte kthyer. Policia i gjeti në banesën e tij 3 lekë antiplumb, veshje kamuflazhi dhe kanabis. Report Televizion publikoi pamjet ekskluzive të operacionit të arrestimit të bosit të drogës Alket Hatia, i akuzuar për trafikun e 540 kg heroine dhe kokaine. Agjentët civil të policisë u futën në parkimin e hotelit ku Hatia qëndronte javën e kaluar dhe shoqëruan në makinë pavarësisht tentativës së tij për t'u larguar. Një nga mbledhjet më të rëndësishme të Këshillit të Sigurimit në OKB për Ukrainën do drejtohet nga kryeministri Rama në 20 shtator. Seansa do të mbahet me debate të hapura, ndërsa ambasadori ynë në OKB pohon se i pranishëm për të parë do të jetë edhe Zelenski. Në agjendën ngjeshur do të jetë ajo e presidentes kosovare Vjosa Osmani, e cila të hënën dhe të martën do qëndrojë në Shqipëri me ftesën e homologut Bajram Begaj. Përveç takimeve me zyrtar të lartë, Osmani pritet të shkojë edhe në Berat dhe Durrës. Ministria e Arsimit shtyn afatet të regjistrimit të nxënësve në shkolla për këtë vit arsimor. Për klasat e para dhe gjimnazet, afati fundit do të jetë 4 shtatori, ndërsa regjistrimi i nxënësve për shkollat e mesme profesionale dhe gjimnaz me kohë të pjesshme mbi 18 vjeç do të mbeten të hapura deri në datën 30 shtator ora 12. Florian Marku ka shkatruar kundërshtarin Dalian Mora në ndeshjen e boksit një vit pasi psoi dëmtimin në Erlbenjë.